Përshëndetje njerëz, sot kena me vazhdu me një, pak, me një element tjetër të pagitës së ofisit që është vorte. Sikur se e kësile PowerPointis, sot kena me e tregu disa tricks se qysh me përdor Wordin që me bu një prezentim sa më të mirë që ju dëni. Dhe tash pa hup shumë ku, kishëm vazhdu. Momentin që ju e hap një boardin, ju shfaqet që kjo opcionet e shumë ta që janë qëto. Edhe zakonisht na e zgjidhëm black document, që e ki matë letë për me dizajnu që shti vetë dënë. Edhe fillimisht kishëm vazhdu me pjesën që home e ko, se kind of na duen mas shumë të që na i përdorëm. Nëse shkruj që të emri, edhe që të mbi emri. Qëtu në është të që këshëm vazhdu në prezentim. Fillëm është ja këshëm ndru dizajnën e shkronjave edhe ja këshëm rritë pak dhe me thonë madhësin. Edhe mandej kena mi përdur kricane që home i ka, po fillëm është prezidhëm një temë që na këshëm punu me ta edhe e këshëm spjegu ma mje këtë pjesën që qysh me e zxedhë me bo matë mirë punime në juvë. Nëse e këshëm marë përshemull një temë si bullizme, përshemull se qka është bullizme, mas pare e ndryshojmë, të me thonë, formatën e shkronjave, e bojmë Times New Roman, se është zakonisht që përdoret, edhe e bojmë 12. Tash, nëse dojmë që na me e bu hapsirë mes tre ishtave, e kemi këtu një opcion që është shumë i mirë, edhe e bujna hapsirën së sona dojna, po zakonisht është mirë me përdorë 1.5, se do këtë ma estetike për punimin e juvë. E zgjatëm edhe hapsirën, po tash, që të e rritëm pak masin e titullit, edhe e bojmë bold që paka shumë mu vrej titullë e jonë. Tash nëse dojna me e me qitë për shamull një statistik ose diçka të lëmdimin që kina bu për bullizmin, na e bojmë një insertim të tabelave. Qysha bojmë insertimin e tabelave, shkojmë të opcioni insert që është këto, edhe mandej kalum të table. Edhe mujna me bo për mes insert table, ose mujna me shku automatikisht të izgjedhë sa kolona në pëjdojna që tabela jonë që tabela jonë me pasë. Për shumë nëse i zgjedhë një pjesë në nalt 4, po është për i zgjedhë 3, edhe po vazhdoj me shkrujt për shumë gjinia, mëndej me shkrujt mosha, edhe vendi ose shkolla ose qka dhe që juve ju do. Të gjinia, për shumë muj me shkru opcionin femër, mëndej mashkull, ose preferoj mos me tregu. Tash, nëse dojna me bo tabelën ma estetike, këtë pjesën këtu që në nga me si hapsir, mundemi me zvëglu, veçëm nëse pozicionohem qëtë edhe e tërhiqem këtë vijen që e kime. Edhe një të nko e bojmë tabelën ma të vogël, për ma estetike. Nëse e keni për shumë një tekst ma të qatë, nëse qëtë e shkrujna për shumë Prishtin, Kosovë, edhe që ka që po përshemull e kemi gjatësin ma të vogël të tabeles edhe Kosova në del posht ose tregu në del posht. Mujna me përdo një opcion që është wrap text që zakonisht përdoret nëse jo të dëni me ndryshu like me e qitë qëtë pjesën nalt ose që shë patë ma hiret veç e bujna të shtët edhe është okej. Okay. Ta është nëse dojmë e dizajnu krejtë tabelën tonë, e selektojmë edhe kemi këto njëherë dizajnët që na i qetë vordi automatikisht, edhe mundi me vëzgjedhë në dizajnë qëfarit dhe që na dojna, për shambu prej këti, po ta është apet tregu nuk përna del mirë, na vazhdojmë e tërheqë edhe pak tabelën edhe jena okej me qëta. Tash, po vazhdojna për shambu këtu mujna me bo motion, whatever që na dojna, veç me fill kolonat edhe e bujna të një lokacion që kjo është apërket pjesës të tabelës
Njëkësish keni edhe shumë dizajnë tira që ju mundi me i përdorë, ose mundi me bo highlight në pjesë ndryshme, ose mundi rikit kolonës me japë një njërë, për shumë po e bëjtë kalter, se po duket ma bukur, ose mundi me bo edhe borders, që do me thonë kufizat e krejt kolonës, nëse put një, nëse qitin për shumëll all borders, kam ja bo krejt tabelen me kolona, nëse qitin veç left, kam ja bo veç një ancojna, për shumëll vetëm të majten, po na po vazhdo me all borders, se ka kufizimin matë mirë. Tash, qëto e bojmë një hapsir, edhe qesim qëto krejt poshtë, si zakonisht. Po nëse doj me ndoj që tekst prej qëti jamre dhe qëti mbri jamre, mujna me përdor edhe break page, që do me thonë na i kryon automatikisht dy faqe. Pa do shtë na me shku do me thonë me tas dheri në fund që me ndoj faqe tona. Tash, nëse vendosum hala ma content, ma shumë content, për shumë një pyjtje pse ka ndodh, ose, ok, pëllu e na vetë qëtë pyjtje qëtë, vetë sa me pas idejnë se që është nga me kriju. Nëse dojnë atash me vendos fëtë të punimi jonë, shkujna prapë të rubrika të insert dhe kemi opcionin pictures. Këtë me thoni hapën pictures, fëtë që i keni prej të kompjuterit juve dhe këtë i kom insertu disa fëtë. Për shumë, ujna me që i qëto dy fëtë. Për qizim njërën qëtët edhe tjetërën. Për një sen tjetër që vorde i ri e ka është që ty mund është automatikisht me shku edhe me marë online pictures edhe nëse ti nuk i kja ato në desktopin tënë. Nëse e shkru për shumëll që të just like bullying. Automatikisht kam e të bu search për fotet bullit edhe ti veç kime zhjith një si që ke para edhe kime insertu shumë letë. Nëse dojna që fotës tonë me jop dizajnët të ndryshme ose orientim tjetër, mujna me zhjetë të layout option që të shfaqet me njëherë në anën e djatë të punimit tonë dhe mund është me zhjetë nëse përta me lonë ma ngosht, nëse përta me lonë anash, ose në mes, ose nëse përta me lonë teksin për misaj, ose kjo për fundi teksit, ose nëse përta me lonë për mi tekst. Nëse zhjetë në për shambull të shto, foto ja kam amnajt prapë që kom pos, po nëse e zhjetë behind text, edhe jam, dhe më thonë, kom bo space, kom bo larkë si prej teksit në alë, atës kam am ndryshu kur gjo, po në këmë pos një opcion që të, që nëse shkruj, kjo kam am dojlë që shtëtë. Tash nëse dojna me vendos përmbajtjen në një faqet vetën, edhe ashtë të mënyrë, do me thonë, si akademike që shkejt e kërkojnë, na kaluina të pjesa e referencave këto, po para se me kalu të pjesa e referencave, një vërna do të me kry një pun të vogël qëto. Të pjesa e titullit të bullizmet do të me selektu, edhe mandej me jop si format të heading ne, edhe pjesës për shumë pëse ka ndodhë me jop heading 2, ose mund është edhe heading 1, po të dalë titull edhe titull. Së që unë e deshta me bu titull edhe nën titull. Kërë këmë po që ato, për shumë që më ka ndryshu kejnë gjyra, kështu që unë e vazhdoj me bu apet njëtin format që shja bu në ma herët, që shë unë e dashta. Edhe po e bujmë të zezën. Tash, i vendosëm që duja dhe përdojna me insertu si përmbajtje qëtëm. Qa kina me buket, është me shku të pjesa referencës, është thash ma herët, edhe të opcioni Table of Contents, ku i kena dhe me thunë automatikisht që është na përdojna me e qitë përmbajtjen tonë. Po vazhdoj me të parën, masë është ato, edhe po shumë që në ka dojlë bullizmi 3, edhe pse ka ndodhë 3. Pse më ka dalë 3 është se faqja është numër 3, po faktikisht na nuk e kena bu numërimin e faqjes, që do me thonë nëse dëni me pos numërim edhe me pos ato të njëtë në kohë do me thonë korekt, do të me bu dhe numërimin e faqjeve që kena me bu qëtash. Qësh me bu numërimin e faqjeve është nuk është me pështirë, thjesht kena me qitë hedirin edhe futirin të krejt punimi jonë, edhe kena me shku të pjesa të insert edhe kena me përdor të header. Mëna me zhjetë që edhe që dojnë në, për zhjetë që ta të kallërën. Edhe këna me shkru për shemull bullizmi, mas i veqe batëm. Edhe veqe bujmë close header, edhe për shumë që krejt kja bullizmi në gadojnë se cilën foqe. Tash, që shme bu numërimin është se njëve nga duhet futire, dhe në këtë rast është këto.
E kemi prap opcionet që na dojna me i zhidh me i vendos, edhe këtë ras për zhidh një më të thjesht, kjo këto, edhe po e shumë që na ka fillu numërime. Po dash, në punime që na i bojmë në shkollë, faqja parë nuk do të me dole në ngrume, kështu që qa është një trik që do që zakonisht na hikun për me bo, është që do të me shku dhe me bo different from first page, edhe automatikisht faqja parë nuk dalë me numërim, edhe të këvi se ke vazhdu numërimin për i faqës dytë. Edhe mandej pasi që ke përfundu krejt që to, ke me bo close, edhe it's done që ke pjesë, po na shije që kena bo numërimin. Super. Nëse dojnë ata është me tregu që është me vendosë për mbajtje në fotove, ki që anë kina me bo është me kliku të që ke fotoja jonë që të dyherë, edhe mandej me të djathën e mausit me shku të insert caption, edhe me na dollë kjo tabela. Këto një të sanë mune me bo edhe për mes insert që e bojnë atë fotoja dytë, për shambull e kemi figura në pik edhe e mërtojnë figurën që është na dojna, për shambull bullizmi në fëmiri, ose të këfëmijet më bukër. Figurën e kena, pozitën e kena. Pozitën e kena lënë poshtë, dhe me thonë, figurës tonë, por nëse keni dëshirë me lënë lartë, e keni opcionin e bëvë, është njëta, po zakonisht unë e përdori këtos, për shkak që e këm titullin naltë, edhe e kemi gati që me na dojlë caption. Që ku përshumë që e kena caption, edhe është super për qëtë fatë, po prap, dojna mi janë drejqë formatin shkronjave. E qëtëm Times New Roman, e lojmë dhejt, po thjesht e bojmë italik edhe hekëm bold, se duket ma bukër. Nëse dojna që fëtën tjetër me editu, dhe me thunë për mes këtyne tabs që i kemi këtë të vordi, jo me shumë të gjatë në mausit, thjesht klikojna këtë edhe shkojmë të referencat edhe mandeje bojna insert caption. I kemi figura 2, thjesht aqesim një pikë edhe bojna frika prej bullizmit. Qështë do që ju e mërtoni, dhe me thunë tabelave, është zgjidha juvë, thjesht ja lëni një emër që më ndej me dalë të përmbajtja. Edhe këto apelojna below që mos më nau nga tru emërtimi figurës dytë me të parën, edhe prapë bojmë një të sen që është me ndrejsh formatin e shkronjave, edhe lojmë një të malësi që me dalë ma estetike dhe me thonë, që ku e kime, edhe përvazhdojmë edhe me fotën e tretë. Figura tre, pizate. Mëndej kemi ok, below. Tash thjesht e bojna format si krejt të tjerat. Masi që i kemi bo emërtimin e figurave, tash mundemi me shku shlirë të faqe e dytë edhe me vazhdu me e vendos dhe me thonë kontentin e ose përmbajtjen e figurave. Shkëm trap të referencat edhe kemi këtë opcionin insert table or figures edhe kemi të figures edhe nëse dërni për shamull kjo pjesa këtë mësë me dalë me pika, me ju dalë me viza ose dishka e keni opcionet këtë ose nëse dërni dhe mësë me dalë hesh, unë po e la me viza të ndëprejme. Se përmdo këtë më mirë, edhe nëse dëni që me përdor, dhe me thonë tjetër, ashtu type, stil tjetër të shkronjave, mundërëm me përdor këto, po zakën është e përdorim të parën, masi edhe përmbajgjës ja kemi qitë njëtën. Mandejve që klikojnë në opcionin OK, edhe ja ku është, dhe me thonë përmbajtja e figurave, edhe përshjet që anash në dalin faqet. Ok, masi që tash i qëtëm si përmbajtje figurat, është rada me qitë si përmbajtje edhe tabelat. I kemi njëtën procedur, vështirësht që kemi me zhjetë ashtë insertimin për tabelat. Shkojmë të faqja e dytë kemi kohën, edhe pozicionojme diku që në dojna, edhe vazhdo me insert table, po në dojnë automatikisht opcioni për table, edhe thjesht po du tash mos me lunë me pika, po me lunë me viza të panë dhe prejme, edhe po du shkronjat me ndryshu, vështë të këshyre për shumë të shpodel. Ok, table, ok, super, në ka dojnë një tabel, se e kena vishë një tabel të kryume, po jo e keni ma shumë tabela dhe estetikisht kam ju dojnë shumë a bukur për mbajtja. Po shiit numri faqeve që është 3 edhe që hajde vishë të këshyrum, a ka dojnë të faqe 3, po, do me thonë vishë jemi siguru që na që tabela e himi të faqe 3.
Ok, njerës, që kjo është keqa unë e kom përgatit për sa, që pësej që jëmë kone të qartë dhe paka shumë i kom të regu dhe sane që ju ka nevojit juve. Këtë vita mundër me këqyrë sa herë që ju duhet, po më sarëni që më menti që kene mja njës me praktiku qëta, kene me mësu shumë a shumë edhe kam ju dokë ma e letë. Pësej që ju kone, ose që kam ju ndimu juve na i herë dhe kjo ishte të ramë.